Pas 97 vitesh mbetet ende mister ndërkohë vdekja e plakut të Vlorës, njeriu që i dha Shqipërinë, njeriu që i dha vendin tonë pra Shqipërisë pavarësinë. News 24 ka udhëtuar drejt Italisë në Perugia, në të njëjtin hotel ku Ismail Bey Vlora ndërroi jetë më 24 janar të vitit 1919. Në atë kohë nga mjekët italianë u fol për një vdekje si pasojë e hemoragjisë cerebrale, por dyshime të forta hidhen nga studiuesit, të cilët thonë sa i u vra duke u helmuar. Gazetari Enrik Mehmeti ka qenë në hotel Brufani, aty ku Ismail Qemali qëndroi disa ditë në pritje për t'u takuar me kryeministrin italian dhe për të marrë pjesë në konferencën e paqes në Paris pas padrejtësive që ishin bërë vendit tonë, Shqipërisë. Trual është adeu ynë. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit tonë sovran. Rreth një vit pas këtij akti historik, Ismail Bey Vlora do të tërhiqej si kryetari i qeverisë së përkohshme shqiptare të dalë nga kuvendi kombëtar i Vlorës më 28 nëntor 1912, duke u larguar nga Shqipëria. Qëllimi i tij ishte të vijonte misionin për njohjen e Shqipërisë nga fuqitë e mëdha, tashmë si një shtet i pavarur. Shqiptarët do të mësonin lajmin tronditës për vdekjen e plakut të pavarësisë në Perugia të Italisë më 24 janar të vitit 1919. Ai ka vdekur pikërisht në këtë hotel. Ka qenë i shoqëruar me Luigi Gurakuqin dhe dy djemtë e tij në Hotel Brufani. Ai ishte nisur për në Rom, ku qeveria italiane asaj kohe i kishin prenotuar dhomën në katin e dytë pikërisht në këtë hotel. Gjatë qëndrimit të tij disa ditor, qeveria italiane nuk po e priste dhe më pas u nis drejt Parisit. Ndërsa Ismail Qemali së bashku me djemt e tij dhe Luigi Gurakuqin po pristin që të niseshin dhe të kryenin këtë takim. Atë natë të ftohtë dimri 23 janar 1919, Ismail Qemali do të mbante një konferencë me korrespondent të disa gazetave italiane që ndodheshin në Perugia. Pikërisht në këtë sallë, pranë këtij oxhaku, për shkak të ndoshta dhe të pritjes së gjatë, ai ka thërritur një konferencë shtypi me gazetat e asaj kohe, ku mund të fliste në lidhje me situatën politike në Shqipëri. Një padrejtësi e madhe ishte bërë Shqipërisë me traktatin e fshehtë të Londrës, pambaruar ende lufta. Anglia, Franca, Rusia dhe Italia kishin nënshkruar më 26 prill 1915 traktatin e fshehtë që nëse fitonin luftën, do ta coptonin Shqipërinë duke e kënaqur Serbinë, Malin e Zi, Greqinë dhe Italinë, sipas zonave në kufi, ndërsa qendra do të kthehej në protektorat të Italisë. Kjo pabesi e tronditi plakun e Vlorës, i cili mësoi gjithashtu se në kohën kur traktati i Londrës mbahej ende i fshehtë, Roma kishte shpallur në gjirokastër më 3 qershor 1917 një proklamat me të cilën deklaronte se do ta ruante pavarësinë dhe tërësinë toksore të Shqipërisë, por nën protektoratin e saj. Ngjarja ka marrë dritë jo vetëm nga fëmijët dhe nipët e Ismail Qemalit, por edhe nga shtypi i kohës. Mbas dite ai kishte kërkuar ditë një konferencë shtypi për çështjen shqiptare. Dhe kështë në të gazetar nga Roma, jo vetë nga Bologna, nga Firenza, pra jo vetë nga Perugia. Në sala që e ngarkua kaj shumë, sa që i biri ju lutë që të pushon dhe pak Ismail Qemali dhe i pushoj një orë e ca. Në dhomën 212 në katin e dytë, pastaj e zhvilloi dhe konferencën me gazetarët, bile ka dy kronikat gazetarëve italian që fletë që shqiptarët tani më shumë se kur janë një faktor i madh bashkimi në Ballkan, paqja, siguria dhe konferenca e paqes duhet të japë të drejtën duke larguar lakmitë e fqive ballkanik
për gabitin e trojve të tyre. Por fillsa e ndërpreu takimin me gazetarët, kërkoi të pinte një kafe. Dhe në atë kohë ne kemi të dhëna të reja tani edhe në fakt në një nga një fakt tjetër sepse në Perugje lidhet gazeta e mbrëmjes së Perugjes. Ja. Që është kjo dhe jep kronikën e parë të gjendjes kronaka Cittadina. Gazeta thot mbrëm në 26 janar në orën 23:30 pushoi si jetuari në hotel Brufani miku i qytetit Ismail Kemal Bey Vlora. Prezantonte denjësisht një familje antike të Vlorës dhe ishte një patriot mik i Italisë tonë, duke bërë edhe vlerësimin e figurës së Ismail Kemalit, ndërkohë që tregon për arsyen u goditot nga hemorragjia cerebrale. Për sa i përket vizitës dhe mjekimit, thotë që është bërë nga Leone Pernosi dhe nga konsulenti profesor Silvestrimi dhe profesor Righetti. Ndërkohë që tregon në njëti artikull, tregon që ka qenë edhe fëmijët e tij, të cilët e kanë asistuar. Asistuar fëmijët e tij. Momentin. Dhe tashmë është e qartë sepse zënë e miku shkuam në Perugje, moi dhe raportin mjekësor që ishte kopjen në dosin e tij, që kishte përgatitur policia dhe dëshmitë e fëmijëve të tij. Si kishte ndodhur momenti, po dhe përpjekjen e mjekëve që po kjo gazetë falënderon përpjekjen e madhe që bën për të shpëtuar dhe për të lësuar këtë dhimbje të Ismail Kemalit. Profesor Bardhosh Gaçe tregon atë që ai ka hulumtuar nga arkivat, si dhe bisedat me pasardhësit, ndërsa zbulon edhe një fotografi të bërë nga sigurimi në Perugja në kohën që Ismail Kemali u dërgoi një kërkesë me shkrim kryeministrit të Italisë dhe ministrit të jashtëm. Pas ata ishin nisur më herët në konferencën e paqes në Paris, ndërsa presidenti amerikan Wilson, tek i cili ai shpresonte, pas padrejtësisë që po i bëi Shqipërisë, po vonohej për të ardhur nga përtej oqeanit. Ismail Kemali në këto marrëdhënie shkoi në Itali dhe me shpresën sepse aty do të mbrinte presidenti Wilson në Napoli. Dhe ishte lënë që të bëjë një takim midis tyre për çështjen shqiptare para se të vinin në kongresin e paqes në Paris. Por nga fortunat e mëdha të detit, me sa kuptohet edhe nga kronikat që janë dhënë për Wilsonin, ai u vonua mbi 7 ditë. Dhe Orlando dhe Soninua, për shumë agenta për të takuar me Ismail Kemalin, u prish. Atëherë Ismail Kemali i dhe shkoj në postën e Perugjës, ka hartuar një memorandum ku kërkon ndihmën e kryeministrit dhe ministrit italian për çështjen shqiptare dhe zgjidhjen e drejtë të saj në favor të popullit shqiptar për bashkimin e trojeve shqiptare. Është pikërisht kjo fotografi momenti kur ka qenë në postë. Në postë. Ajo është marrë kjo fotografi nga shërbimet sekrete italiane të asaj kohe. Dhe kjo letër çfarë kishte brenda? Kërkonte ndihmë, pastronte një sër kërkeshash qeverisë italiane për të mbështetur Shqipërinë në konferencën e paqes në Paris. Siç thoshte djali Ismail Vlora, ai që mori emrin Nipi Tia, dy ditë nuk ka dalë nga dhoma dhe ka shkuar vetëm të mbrëmë. Ndikim në gjendjen emocionale të atyre ditëve sipas profesor Gaçes, kishte edhe vdekja e gruas dhe sëmundja që po përjetonte djali i tij i madh Mahmudi nga torturat që i bëri sultani në Turqi. Unë do të ndisoja diçka tjetër në jetën e Ismail Kemalit. Sigurisht jeta e Ismail Kemalit ato vite ishte rënduar, sepse s'kish pak muaj që ishte vdekur gruaja e tij, Kleonici, për të cilën mua vjen shumë keq që në shtypin shqiptar shkruhet greke, shkruhet me komësi të tjera nga Adanaja etj. Kur dihet shumë mirë që babai i saj Andon Shumeni, që shkruhet bulgarisht Sumerli, është nga Lekli i Tepelenës. Pasi ai ndjeu një zgjënim të tillë, kishte edhe një problem tjetër jo të vogël. Se qysh në vitin 1900 dhe 1907, Ismail Kemali që u largua nga Turqia, sultani i arrestoi, i burgosi në burgun më famkeq të Stambollit, djalin e tij Mahmud, djalin e madh. Dhe djali i tij 7 vjet pa parë ditën me sy, sepse ato qelit e burgjeve të ndëshme të Stambollit, ku unë i kam vizituar, nuk mund të shikosh ditën me sy. Dhe 7 vjet ai psoi një krizë të madhe dhe këtë dëshmon dhe fakti që disa muaj pas vdekjes së Ismail Kemalit vdiqte djali tjetër.
Kështu që ata shoqëruan edhe disa fatkeqësi familjare, krahas problemit që ai e thotë edhe në një artikull që ka botuar në revistën The Quarterly të Parisit, ku bën thirrje shqiptarëve për të bashkuar, sepse ndjehej një shenjë përçarje e asaj kohe në prag të konferencës së paqes në Paris. Të gjithë se kanë dëshmuar deri tash, edhe sipas dokumentave, që është një vdekje natyrale, por unë argumentoj me ato kushte të rënda që krijuan ismin Xhemalit, qoftë me vdekjen e gruas, që edhe me djalin që ishte rënduar ai shumë, që ismin Xhemali e donte ai shumë sa që vënë emrin e babait të tij. Pra që mund të kemi të bëjmë me një vdekje natyrale? Natyrale, natyrale. Por ku bazoheshin tezat se Ismail Bey Vlora u helmua? Në atë kohë këtë tezë, e cila qarkullonte në heshtje, e shpalli publikisht Skënder Luarasi në biografin që botoi për Ismail Qemalin në vitin 1962. Ndalesa me urdhër qeveritar në Perugia, refuzimi i takimit të tij me ministrin e jashtëm italian, veshin e shurdhër që bëri kryeministri i Italisë Orlando, i cili nuk ju përgjigj kërkesës së Ismail Qemalit, udhëtimi tyre për në Paris pa e njoftuar diplomatin shqiptar, më në fund vdekja e tij e papritur, kur nuk ishte ankuar asnjëherë më parë për shqetësime shëndetësore, çua në lindjen e këtyre dyshimeve që plaku i Vlorës ishte helmuar për t'i mbyllur gojën. Që në kërkesën që bëri qeverisë italiane në gjuhën frënge të asaj kohe për ta pritur në Itali kryeministri i asaj kohe dhe ministri i punës jashtme, ai nuk u ndiej mirë. Ky është momenti që ai ndjeu këtë lloj dhimbje dhe gjatë konferencës, duke shprehur mendimet gazetarëve, duke përdorur dhe kafen, ai psoi momentin e ishemis sipas të dhënave të mjekëve, të tre mjekëve italian që u morën me Ismail Qemalin atko, dhe që nga ky moment në të gdhirë të datës 24 ai ndroi jetë. Në bazë të dhënave dhe kujtimeve që janë shkruar për të, thuhet që në orët e para të mëngjesit të datës 24 zemra i pushoi dhe nuk mundi të jetonte më, por mjekët italian tregojnë, të tre mjekë që kanë asistuar, një prej mjekëve më të mirë të Italisë asaj kohe, kanë asistuar në këtë mënyrën e intervenimit apo trajtimit të Ismail Bey Vlorës, e shtyjnë si datë të vdekjes, e çojmë datën 26. Kjo është arsyeja sepse neve e paragjykojmë mënyrën se si vdiq. Drejtori i Muzeut të Vlorës tregon edhe një tjetër dëshmi të një banoreje të Kaninës, të padal në dritë më parë. Në momentin që janë zhvarosur estrat, pretendohet që një grua plak, një grua e rënë atë periudhë dhe e moshatarit kërë treguar, ka parë një moment që një pjesë e elementëve të dhëmbëve të simune ka qenë totalisht i rënë, dhe duke pretenduar në këtë mënyrë që helmi që është përdorur e ka goditur që atëherë që në atë periudhë pjesën e sipërme të gojës së Qemalit. Pra, ekziston edhe ndyshim që ai mund të jetë helmuar. Po, ky është varianti që mund të jetë helmuar. Varianti zyrtar, siç u thash, është nga një hemorragji cerebrale që doli varianti zyrtar nga Spitali Perugjës. A pati autopsi në atë kohë? Profesori italian Stefano Deli Innocenti thotë se në atë kohë u fol pak për këtë ngjarje. Bëhet fjalë për vitin 1919, kur Perugia ishte një qytet jo shumë e zhvilluar. Ismail Qemal è stato un grande politico, tutti lo sappiamo, cioè tutti, molti. Ismail Qemali ka qenë një politikan i madh. Ndoshta jo shumë italianë din këtë, por një mik i Shqipërisë si unë e një historinë e tij. Pasi u bë kryeministër, Ismail Qemalit ju desh të ikte nga Shqipëria dhe duke pasur njohje të mëdha në Europë u largua. Pas disa kohë udhëtimi në Europë, ai erdhi në Perugia në vitin 1919 dhe qëndroi në Hotel Brufani, i cili ekziston edhe sot. U hodhën hipoteza se Ismail Qemali ishte helmuar, pra nuk ishte një vdekje natyrale. Ende sot ka dyshime, pavarësisht se nga mjekët u deklarua se vdiq nga hemorragjia cerebrale. Nuk di të them nëse pati autopsi. Bëhet fjalë për vitin 1919, kur ishte lufta e parë botërore dhe në fushën e shëndetësisë ishim ende në errësirë. Perugia nuk ishte një qytet i madh dhe nuk ishte ende koha kur për çdo vdekje kryhej autopsia, siç ndodh sot. 97 vjet pas vdekjes së Ismail Bey Vlorës ka ende pikpyetje se çfarë ndodhi atë natë. Sollën në Shqipëri pas një organ të brendshëm. Kjo ngrej mjaft hipoteza dhe lë shumë dyshime. Mos pasja organeve ose gjatë momentit të zhvarrosjes në Kaninë dhe rivarrosjes në Vlorë, nuk ishte dëmtuar trupi. Vajza e tij tregon me detaje vetëm një prej gishtave të dorës i kishte rënë dhe të gjithë elementët e trupit ishin të paprekura. Këto janë elementë dhe detaje të cilat ende historia shqiptare
duhet t'i saksoj dhe duhet jemi në gjendje të verifikojmë. Ishte vërtet një humbje natyrore jetës Ismail Qemalit, Ismail Bey Vlorës, apo një helmim që u bën përmjet ushqimit apo kafes. Dhoma 212 është po e njëjta. Sot në hotel Brufani ka shumë dëshmi, objekte apo fotografi që tregojnë qëndrimin e personaliteteve të ndryshme që nga mbretresha e Anglisë dhe deri tek aktorët e Hollywoodit, por nga qëndrimi dhe vdekja e Ismail Qemalit nuk ka ngelur asnjë shenjë. Ismail Qemali ka qëndruar vetëm në këtë dhomë, ndërsa në dy dhomat e tjera ka qenë Luigi Gurakuqi me djemtë e tij dhe në një dhomë teke ka qenë në Shërbëtorja. Pikërisht, paktën sipas historisë, kjo është dhoma mbi restorantin ku mendohet se ka ndruar jetën Ismail Qemali. Normale që ta aktualisht gjithçka ka ndryshuar, është një dhomë bashkohore, por pikërisht për sa i përket dhomës, në këtë skrivani Ismail Qemali ka kaluar disa ditë. Dhoma sipas historisë ka qenë ajo mbi restorantin dhe që shikonte qytetin pikërisht të Perugjas. Edhe një fotografi që ai e kishte bërë me pronarin e hotelit ishte hequr 5 vite më parë. Këtë fotografi e ka bërë pronari i Hotel Brufanos. Pra, këtë fotografi ai e ka bërë vetë. I cili e kishte mik Ismail Qemalin. Po. Dhe fëmijët e Ismail Qemalit dhe ai e shoqëroi trupin e Ismail Qemalit deri në kanin. Në këtë hotel takuam edhe dy shqiptarë të cilët thonë se zgjedhin të qëndrojnë në Hotel Brufani në Perugja pikërisht pasi aty ka qëndruar edhe Ismail Qemali. Sipas tyre, në hotel duhet të ketë një simbolik të veçantë për plakun e pavarësisë. Ky hotel ka një histori. Duhet të ketë edhe një pllakat. Ne kemi folur me grupin ton të miqve për të marrë një iniciativë të tonë, duke ju drejtuar zyrtarisht kryetarit të Bashkisë Perugjes, në mënyrë që të merrem masat për vendosjen e një pllakate. Sot eshtrat e Ismail Qemalit prehen në lulishtën e qytetit në një varr monumental, vepër e skulptorit Odise Paskali, aty ku më parë ishte shtëpia ku ai kishte lindur dhe nga ku shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Ai u zhvarros nga kanina më 28 nëntor 1932 me rastin e 20 vjetorit të pavarësisë, me kërkesën e popullit të Vlorës dhe me vendim të qeverisë mbretërore. Para se të mbytë sytë në agonisë si qishte, në qopë se në baron një të ime të varosëm në vëndin e të parëve të minikanin. Dhe atërë kërkuan familjarët qazimi me temin që trupin e babajt të qojmë në kanin, po me kush që të balsamosët një. Andaj u vënua një sëndit sepse u balsamosët. Gazeta italiane, Lecës, kur përshkuan fjalimet që kam bajtur Jani Minga dhe Qazim Kokoshi, mi distyre thot mbi 2.000 vetë marrin pjesë, mbi 2.000 vetë. Po dhe uaj sa marrin pjesë në kanin. Në Glorë Amzaj Saj dhe Ibrahim Abdullaj hapën shpilë e tyre 20 ditë dhe këtu që ndruan dhe djemë dhe tyre. Vile djali ti Mamuti, ku erdi nga me babajnë për vdekin e babajnë që e varosën, nuk shkoj më jashtë, diqë të Glorë. Jo në të gjitha qeverisjet që ka njohur Shqipëria, figura e Ismail Qemalit është lërsuar si gjduhet. Qeveria shqiptare asaj kohe nuk mund të bëhet fjalë fare sepse ata ishin të lidhur me italianët, bëhet fjalë për qeverinë e Durrësit. Po dhe qeveri që edhe më pas, shumë pak e respektuar Ismail Qemalin. Nga 112 dhe 119, vetëm 37 në kujtuan. Unë po ju bjede një gjë interesante, kam në shtëpi në arkiv një listë të madhe, të njerëzve që kanë paguar para për të bërë një shtatorë të Ismail Qemalit të Vlorë, kanë paguar para. Janë fshatarë, njërës tjeshtë, tektarë, zejtarë, të Vlorës, Berati, Gjorkastës, Koqës, Shkodrës, dhe nuk djetë fati i këti monumenti pëse së ndërtua dhe ku vajtë në do para që më lodhen që janë me dhe të botuar. Ana tjetër unë do të thoshja se ne kemi patë dhe një fat tjetër. Ismail Qemali ka patë një grua me shumë kulturë si shërbestare, Sheludeja, por fati saj përsëri mbulohet me një mister, sepse ajo erdhi në Tiranë 37-ën dhe gjitajin e saj që kishte 25 vjet me Ismail Qemalin, me familjen e Ismail Qemalit, sepse ishte edhe mjek, edhe kuzhinier dhe gjitha.
dinte disa gjutë huaja. Shëbëtoria, shërbise. Shëbëtoria e shmeqesh e Ludeja, me origjin nga Ohri, shqiptare, por mike familjes e vjetër. Dhe dita i saj u zhduk papritur në Muzeun Kombëtar që u vit në 1937. Në Shqipëri? Në Shqipëri. Ikja Ismail Qemalit pasi shpalli pavarësin, ishte gjithashtu një ikje e detyruar. Sigurisht, largimi Ismail Qemalit pas gjithasaj veprimtarie kombëtare që i zhvilloi për shtetin e pavarur shqiptar, ishte kërkesë e fuqive të mëdha për të stabilizuar vendin në kushtet e luftës së parë ballkanike. Ishte kjo arsye që në Vlorë erdhi Komisioni Kontrolli Ndërkombëtar dhe fill pastia nga mosmarrveshjet që kishin shqiptarët me një tjetrin, ai u detyrua të jap dorëheqjen dhe të vijë princ Vidi, i cili u caktua po nga fuqitë e mëdha. Kjo ishte një zgjidhje e përkohshme për Shqipërinë për të fituar statuset e tjera të shtetit dhe të pavarësisë së vet. Por Ismail Qemali, edhe pse iku nga Vlora në Nicë të Francës, ku vendosi familjen, ai nuk reshti asnjë moment vëmendjen e vet diplomatike dhe kombëtare për t'i bashkuar shqiptarët drejt atij rezultati për ta krijuar përfundimisht shtetin e pavarur shqiptar. Ismail Qemali quhej edhe Ismail Bej Vlora. Emri i tij u ndryshua gjatë kohës së regjimit komunist mbi botë kuptime komuniste ndaj titullit Bej. Vetëm pas vitit 1990 është mësuar nga historiani turk me origjinë shqiptare Necip Alpan që ditëlindja e Ismail Qemalit përkonte në një ditë me atë të Enver Hoxhës, por ajo është mbajtur e fshet duke mos u shkruar në asnjë libër historie. Në tekstet e historisë së Shqipërisë dhe tekstet mosimore, datëlindja është shkruar më 24 janar 1844, por në fakt, sipas këtyre hulumtimeve Ismail Bej Vlora lindi më 16 tetor 1846. Pa ko para vdekjes i bindur se historia do t'i jepte të drejtë largpamësisë së tij ndaj kërkesave legjitime të popullit shqiptar, do të shkruante: paqja në Ballkan nuk do të mund të rivendoset duke sakrifikuar të drejtat e kombeve të tjera në interes të synimeve ekspansioniste, pa ju shtuar Shqipërisë nga ana e veriut Kosova dhe nga ana e jugut Çamëria, nuk mund të shtrohet qetësia në sinisin e Ballkanit.